Sado që kjo Balkani hapër është një interes mediat i Shqipërisë i aty për atyshëm, dhe duhet mendoj Shqipëria nëse kjo është një interes strategik i saj apo jo. Dhe në këtë aspekt duhet të kalkulohet Kosova, sepse në fakt Shqipëria është përvesja është po mendoj shtetë vla me Kosovën ose shtetë motër, është Kosovën e ka fqinë të parë, jo Sërbinë. Prandaj kalkulimet do duhet po se kemi fqinë fare. Po se me Sërbinë nuk kovizohet fare, po. Ajo çfarë po që Sërbia është trashëguese e ish Jugosllavisë edhe po më dojë Jugoslavisë mbetur e gjitha këto, kjo nuk ka dilemë, dhe më thonë sepse vetëm ja Serbia nga të gjitha vendet që kanë dalë nga ish Jugoslavia që nuk ka kërkuar njohje, të gjithë të tjerët kanë kërkuar njohje, Kroacia, Slovenia, Maqedonia, Malizi, edhe dyta nëse shikoni aty ku është të FIFA, për shembull scores, national teams, më thonë ku janë rezultatet e kombëtarëve, aty golat e Fadil Vokrit që ka dhënë ose të Kroatit Shurja ose të i llogaritën Serbisë. I llogaritën sot Serbisë. Kështu që kjo ne duhet të pajtohemi me këtë fakt, por ajo çfarë natyrisht duhet të pasur parasysh të kjo Open Balkan është që Kosova ka interes para se të futet në një marrëveshje rajonale, sepse kjo në teori Open Balkan është një paraloje para hyrjes në Bashkimin Evropian. Si do të futesh ti për shembull të krijosh kufi të hapur e tregje pune e tjerë me Suedin, nëse ti nuk ke me fqinjët e tu të parë. Por procesi Berlinit dhe është dhe më fal, Nezmedin, është dhe një praktikë e njohur që e kanë pasur vendet baltike, e kanë pasur Republika Çeke, Slovake, Polonia. Domethënë do të diskutojmë. Po është procesi Berlinit identik, s'ka nevojë për alternativë. Po, por këtu është një problem. Është një problem, janë marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë në radhë parë, të cilat e pengojnë një ide të tillë. Shiko, Çollaku më falë një të zbedin, Çollaku tha tani që është procesi Berlinit identik. Pse Kosova pranon të marri pjesë në procesin e Berlinit, duke pasur të njëjtat probleme me Serbin, dhe nuk pranon të marri pjesë në këtë që nuk është që anullon procesin e Berlinit, por si që pretendojnë udhejsit e Shqipërisë të Serbisë dhe të Maqedonisë Veriut, e përshpejton, sepse si që të Rama, ne nuk kemi pse presim njërë në vitë Bruxellin, kur ne duam të ecim më shpejt në këtë drejtim. Pse Kosova nuk merr pjesë këtu ndërsa atje merr pjesë? Sepse kur atje është nëna Merkel, kurse këtu babai është Vučić e Rama. Ky është dallimi.